Në për rrugët e Elbasanit, sidomos në hyrje, trafiku shpesh herë është i padurueshëm dhe mund të duhet deri një orë në kohën e pikur për të arritur në qendër. Por ndryshe nga ky iluzion që mund të krijohet se të gjithë kanë një makinë, realiteti nëse i largohemi qytetit është krejt ndryshe. Shqipëria është vendi më i varfër i Evropës me të ardhurat sa 30% e mesatarës europiane dhe shumë nuk kanë mundësi të blejnë një makinë. Dhe shpesh ajo është mjeti domosdoshëm, duke pasur parasysh shërbimin edhe të urbanit. Të dhënat të Instat tregojnë se numri i autoveturave për 1000 banorë ishte 147 në vitin 2017, nga 118 që ishte në 2013. Por pavarësisht rritjes, nëse i krahasojmë me dhënat e Eurostat për Europën dhe shtetet e tjera të Ballkanit, shqiptarët zotërojnë më pak vetura se në çdo vend tjetër. Mesatarja e Bashkimit Evropian, po në vitin 2017, ishte rreth 500 vetura për 1000 banorë, pra më shumë se 3 herë në raport se Shqipëria. Sipas Eurostat, në mesin e shteteve anëtare të BE-s, me normat më të larta të motorizimit, pra makinat e pasagjerëve për 1000 banorë, ekzistojnë disa diferenca të vogla. Në Shqipëri qarkullojnë gjithsej sipas Instat rreth 443.000 automjete, 91% e cilave janë vetura. Rekordin e mjeteve për 100 banorë ka Tirana me rreth 200 mjete, ndjekur nga Gjirokastra dhe Durrësi. Rajoni i Tiranës zot 38% të numrit gjithsej të autoveturave. Qarku me rritjen më të madhe të numrit të mjeteve për pasagjerë, llogaritur për 1000 banorë nga viti 2013 në 2017-ën, është qarku i Gjirokastrës me 49 mjete për 1000 banorë, dhe qarku me rritje më të vogël të numrit të mjeteve të pasagjerëve është qarku i Shkodrës me 7 mjete për 1000 banorë. Krahas numrit të ulët, Shqipëria i ka makina shumë të vjetra, rreth 90% e tyre janë më të vjetra se 10 vjet, sipas të dhënave zyrtare, norma më e lartë në Europë.